Për projektin për shtatja e zhvillimit urban me kushtet klimatike dhe menaxhimi i ujrave të zeza, Ministria e Financave me Kompaninë Rajonale të Ujësjellësit Prishtina nënshkruan edhe nën grantin prej 13.2 milion euro. Këto fonde, sipas Ministrit të Financave Hekuran Murati, do të përdoren për rehabilitimin e rrjetit të kanalizimit konform standardeve të Bashkimit Evropian. Gjithsesi, ky projekt kontribon në zhvillimin e qytetit Prishtinës, duke reduktuar ndotjen, ruajtur ekosistemet natyrore dhe mundësuar për shtatjen me ndryshimet klimatike, e gjitha kjo duke qenë në linjë me strategjinë nacionale për menaxhimin e ujrave të zeza. Ndërkohë, ky projekt përfshin 4 komuna me rreth 500.000 banorë. Këtë rast përfshin komunën Prishtinës, Fush Kosovës, Obilicin dhe Graçanicën dhe do tjetë një zgjidhjen për shumë e qëndrueshme për trajtimin e ujrave të zeza. Marveshja e nënshkruar për trajtimin e ujrave të zeza me vlerë 13.2 milion euro i shtohet marveshjes fillestare të grantit me vlerë 28.8 milion euro, duke e bërë kështu vlerën totale të projektit 42 milion euro.